Kampi Plemetin që gjendet afër Obiliqit, për vitet e tëra ishte quajtur si turpi i Kosovës. Në këtë kamp ende jetojnë 12 familje nga komuniteti Rom Ashkali Egjiptian, me 10 fëmijë në moshën 13 vjeqe. Banorët rrëfejnë për kushtet të rënda elementare të jetesës. 12 familjet e komunitetit Rae ende jetojnë në baraka që ndodhen në Plemetin të Obiliqit. Në këto baraka jetojnë edhe 68 fëmijë në moshën 13 vjeç, që po rritën në kushtet të tmerrshme për jetë. Në këto baraka jetojnë edhe familja e Ibrahim Gashit dhe Shaib Kurta. Në këto baraka mungon gjithçka, dyer të shkatruara, pa dritare dhe pa dysheme. Puna kryesore që bëjnë këta banorët mbledhja kënaqeve dhe shisheve të plastikës. Veti 13 jëmë që të me thmi, që së fokës, jetë e kina, na. Me shka për mbojnë familje, ma të jeni 13? Në përkonta, që sos që është ku, me 4 djemë, në përkonta, me të budolimin këto canë, e me pru, me hongër me pi. Vajzat dhe djemë të ti, që po qëndronin aty, shumica prej tyre nuk i vejojnë as mesimet. Mija po lipe me hongër me pi, mu të rëmë. Në shkolla, dojnë në shkolla? Pa dojnë me shkolla, s'kena qysh për mi qësëmi në shkolla. A qëtë zëralan, thëmija në shkolla. Zëralan, a qëtë në shkolla. Milajim Fazliu, përfaqësuesi i barakave, thotë se pavarësisht premtimeve nga institucionet lokale, asgjë nuk është bërë për ta. Kushtet për momentin janë katastrofale, shpeshen edhe vetë si me konë logar këve në këto. Këtu e të ingjinja pinalë të nëntës që në 19 vite, 20 vite. Se për këtë komunës, komuna nuk merë parasysh kur gjithë, që 19 vite s'ka marë, edhe të dhe më thonë asë qeveria. Dhe më thonë qeveria këto e ka cekë që kam për monë nuk ka në Kosovë, dhe më thonë. Kompi Plemetin egziston hala, shpeshef një dhe vetë, në shekli 21, që me marë ljopën e me shti mrena, pasha zotin 5 minuta nuk jetën, e le që jetojnë njerëzit të jetojnë. Me gjitha të, banorët Rom të Plemetinit shpresojnë se një ditë, dikush do t'i ndimoj të dalin nga kushtet të rënda në të cilat jetojnë.